menaxhimi i fatkeqësive natyrore nuk do të lihet më në dorë të rastësisë. Projektligji për mbrojtjen civile do të zhbëjë një herë mirë parimin që ka ndjekur qeverisja qendrore e vendore në të kaluarën. Secili për vete dhe pastaj Zoti për të gjithë e ka adopsuar shumë kapacitetin natyral mbrojtës të gjithë strukturës vendit tonë. Me këtë ligj ka arsye të jemi optimistë se kemi një shpërndarje të qartë të përgjegjësive. Përditshmëria është edhe sfida e radhës për kryeministrin Rama. Baza e re ligjore do detyrojë të gjitha institucionet shtetërore dhe subjektet private të hartojnë planet për emergjencat civile. Dhe kjo do të lidhet me sanksione të qarta për çdo institucion apo për çdo subjekt privat, sikurse përcaktohet në ligjë dhe funksioni i mekanizmit të inspektimit. Nuk mund do të që në përditshmëri t'i hapim gropën vetes dhe pastaj kur vjen furtuna t'i kërkojmë shtetit të na nxjerrë nga gropa. Sipas kryeministrit, Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile do të përgjigjet në rast të parë për zvoglimin e riskut dhe pastaj për kapacitetet reaguese. Do të ketë kapacitete më të mëdha administrative, teknike, edhe financiare, krahasuar me ato aktualet, përgjegjësi dhe kompetenca më të gjëra, dhe në këtë mënyrë do të jetë organizata që na duhet për një mision kaq të rëndësishëm jetik, kombëtar, por edhe ndërkombëtar. Me ligjin e ri, qeveria pretendon të parafrojë legjislacionin dhe standardet e mekanizmit të mbrojtjes civile me ato të Bashkimit Evropian.